Përshëndetje Red Lightning to mirë se vini në episodin tjetër miquar, pra miquar mirë se erdhët në the episodin tjetër tek the Minecraft Outcast Chip miquar. Herë së fundit që e kontrolluam atë shtëpi atje, tash do shkojmë të ngjitemi atje lart te Kajmali dhe shpresojmë të kemi një pamje ku mund të gjejmë diçka sepse them drejtën jemi duke e mbaruar. Sepse ishulli nuk besoj se është i madh, por nuk besoj asun se a e keni më mbaruar ende ose se kemi mbaruar, të mos flasim për para. Okej, tash do hypim tu lart edhe pagës dhe shpresojmë të kemi një pamje më të mirë ku mund të gjejmë diçka më qur, sepse kështu nuk kemi çfarë më gjet. Asnjë gjë. Okej, kemi këtu një një shpellë të madhe më qur. Okej, pas ka, si shikoni ka kurth, trap, që në qofë se ju aty, ndoshta do më goditin me, do më sulmojnë me shigjeta. Okej, ja si shikoni. Ja, miqura, e pat miqura. Okej, super, tash jemi të si kurth. Për pak nuk më kapi miqura. Okej, do marrem të përsëri. Do vendoj më poshtë, sepse s'kena më shumë torqë. Okej, okay, çfarë mund të gjejmë këndej? Oh, pas kemi një redstone torch, të thoja. Çfarë mund të gjejmë këndej? Okej, okay, një tjetër. Oh, bo, mi quar gjithë ajo shpel. Bo. Okej, okay, pas ka plot shpel a këndej. Oh, ja se mund të jetë shumë pashtë. Okej, okay, mi quar, nuk dojmë në shpel, se shpelet janë shumë të rrezikshme dhe mund të humbim. Dhe mund të humbim jetë, të hupim krejt fare. Dhe okej, mi qërë dhe marri këtë torqin tim këtu ku ishte dhe do ikim, sepse nuk pesa se do gjem asnjë gjë aty në kësht në si thua në sajde në shpel. Okej, tash shkojmë. Up. Nga kjo anë shpesojmë se kena me gjetë diçka ose vet kena me ecve të kena me shku vërdal kot. Nuk e di, nuk jam i sigur miqër, sepse ka qene gjungl, mund të kidi qka. Po shpresojmë se kena me gjet epizodin tjetër. Tash kena vetëm me ec dhe shpresojmë se kena me gjet diqka. Do mundohemi me gjet diqka, se është vërtet e interesa. Vërtet e interesant kjo map. Ta një shqip që kështu. Miqëror, besoj se e mbaruam. Nuk jam i sigur miqëror, sepse s'kam qëfar të bëj. Ta zhive duhet të vërdalëm ose të bëj shtëpije të ri. Por këtë seri unë nisa vetëm për të eksploruar këtë map. E për asë një gjë tjetër, okej, gjetëm të diçka tjetër, kushta që mbaroj. Okej, gjetëm të një shpel shumë të madhe, shumë se qëfar ka. Oh, pas ka një kokë. Shikojmë qëfar, a e dëgjoni. Wow, shia e pat mi qëfar gjurëmën. Okej, do i marim të këtu dhe kena me shku poshtat jemi qëfar, se këtu shpresoj dhe besoj se ka diçka. Oh, shikoje, pas ka njërës të vdekur. Oh, tjetër. Vishënëruar. Oh, tjetër. Bo, gjithë pa njërës të vdekur. Mos mu afro. Mos u afro, se të vrava. Qek shtu. Ke u, kemi një tjetër tu. Dhe vendojmë të këtu. Shiko gjithë to kokët të vdekur, miqëruar. Do shta këto kokat të vdekura më drejtojnë diku, nuk e diku. Ok, i vogli është i rrezikshëm. Nuk e kapa, o skamo. Skamo, mi shurë, skam. Dhe bëjmë game mode C, dhe marim një shpat. Që kështu se do të na duhet mi shurë për t'i ekur ta, se unë duha me eksploru jo me. O, rufeja miq në rrërë që ka bërë natë. Okej, do shikoj se qëfar ndodhë kënde jasht njerë. Sepse që ka bërë, o, shi. Pika, o, bo, do bëj
weather clear sepse do qes shumë zërë për lartë. Okej, okay, që kjo bën shumë damage më shnuruar. Do marrëm edhe këtë ose do shkoja do bëja game mode të merja torch më shuar sepse do me duhesh më shuar për ta eksploruar jo për ti dhe game mode së më shuar që okej okay, nënda këtu qëfar kemi këndej më shuar nuk ja kam iden dhe shkëm nga kjo anë bu shiko më shuar. Wow, qëfar kemi këtu? E thash mi quar se do ketë diçka të interesante këndej, sepse... Oh, shiko, këta janë sikur... Oh, pas kemi një muzik, oke, okay, dema... Oh, Emeralda! Shiko mi quar tu, gja se ka trap një kurth që më rëna të ngullesh, edhe ngullesh të këshpica dhe vdes. Asho kam bërë... Peqem... Oh, kem, pas ka një campfire kënde. Ok, do shkojmë. Do e ndal pak zërin. Se mi lujti. Qa kështu. Ok. Oh, pas kemi një ur kënde, apo? Qëra mu të gjejmë tash diçka tjetër. Ok, ende ka koka mi quar. Ende ka koka. Oh. Dojet rëzik, por kam Diamond Sword. Nuk dojet edhe aq rëzik. Qa iku. Okej, okay, penda. Apo sështë penda, panda që ka panda. Okej, okay, do shkojmë këndej. Shikëm qërë, kokat janë këndej. Okej, okay, do mos ketë këndej diqka, këndej lartë. Shikojmë që në ruar. Qëfar janë këta? Që nga një lapiz, si gjuajnë ato. Po, janë të kaltër ta. Shiko si ndritaj. Kemi qërë, nuk ja kam iden se ku kam e shku. Do bëja më shumë game mode të... Më shumë. Torqa do bëj... Nën qekëshu 64 game mode së. Do shkujem për sëri poshtë. Do eksploroj miq, o bo, miq nëruar, shiko këtu sa njerës të vdekur ka. Kemi përsëri full can, asë një gjoj që na duhet ne. Okej, okay, do shkojmë lartë. Shpesojmë të gjemë diçka tjetër, këndej lartë. Okej, okay, do shkojmë përsëri atë lartë. Sepse, do shkojmë se qëfar mund të gjemë. Okej, okay, nuk ja kam iden si kam e yp, po. Në një blok që blok pas kemi që mund që kështu. Okej, okay, ta shkena me shku të ka jo ura se besoj se ka diçka këndej. Besoj se ka diçka apo nuk ka. Oh, këtu lart doshta apo asë një jo. Atje ku është zi të shkojmë njërë së zduke të fare. Asë një gjësë pas ka skëndej. Okej, okay. Besoj se e fam gjithë, e kontroluam gjithë, eksploruam gjithë këtë shpel mi quar. Dhe okej, okay, mi quar, do e mbaroj këtu këtë epiz... Oh, qëfar bë? Do e mbaroj këtu këtë epizod. Një qëfëse ju pëlqeu mi quar like. Dhe dhe shohëm në episodin tjetër çfarë do të na vi i quar. Kemi quar. Paqe. I got the river, the friendly river. He gives me everything, everything. I love the river, the river, taking care of me. I didn't fuck with her, but it hurt me. I get my breakfast, I get my lover.